Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet qytetarëve të tregojnë kujdes në mjediset e punës, aty ku ofrohen shërbime dhe në çdo ambient për të respektuar masat e higjienës, distancës fizike, shmangni kontaktet dhe vendosni maskat kur nuk është të mundur të ruaj distanca. Çdo biznes duhet të zbatojë me rigorozitet protokollet e sigurisë për të ruajtur shëndetin e punonjësve dhe të qytetarëve. Ju njohim me të dhënat e 24 orëve të fundit dhe situatën epidemiologjike në vend. Vjen të ketë shtrime të reja në spitalin infektiv. Aktualisht, në spitalin infektiv po marrin shërbim 78 pacientë. 10 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa njëri është në intubim. Në 24 orët e fundit, një humbi i jetë është shënuar në spitalin infektiv. Një 62 vjeçar nga Tirana, i shtruar në gjendje të rëndë, i intubuar, nuk arriti dot të mbijetoj me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor. Ministria e Shëndetësisë i shpreh ngushëllimet familjarëve të ndjerit. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 327 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar 71 raste pozitive. Kryesisht raste të reja në proces hetimi dhe kontakte të rasteve të konfirmuara më herët si pozitiv. Shpërndarja gjeografike e të identifikuarve pozitiv 24 orët e fundit është si vjen. 31 të prekur në Tiranë, 12 në Shkodër, 6 në Fier, nga 5 raste në Kruj dhe Vlorë, 4 në Pogradec, 3 në Durrës, 2 në Kamës dhe nga një rast respektivisht në Mirdit, Lezhë dhe Kukës. Në 24 orët e fundit janë shëruar 8 qytetarë, duke çuar numrin total të personave të shëruar nga COVID-19 në 1134. Në vendin tonë janë aktualisht 784 persona aktiv me COVID-19, kryesisht nga Tirana, Shkodra dhe Durrësi. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën apel të gjithë qytetarëve për të ruajtur distancën fizike për 1.5 metra, për të ruajtur higjienën personale, duke larduar vazhdimisht dhe mbajtjen e maskave kudo ku nuk mund të respektohet distancimi fizik. Qytetarët e konfirmuar pozitiv me shenja të lejta, ose pa shenja fare, por që janë të dyshuar dhe që janë në pritje të përgjigjes, të respektojnë karantinën për të qëndruar të vetë izoluar. Shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet si rrezik për jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Shmangni çdo lloj grumbullimi pasi është rrezik për përhapjen e sëmundjes. Familjarët e pacientëve që janë të shtruar në spital, të shmangin sa më shumë vizita, të moshuarit kur është të mundur të shmangi kontaktet me qendrat shëndetësore, por të kontaktojnë mjekun e familjes nëpërmjet telefonit. Me linjën e gjelbër 0800 20 20 mund të kontaktoni mjekun tuaj të familjes. Nëse keni shenja klinike apo nëse dyshoni se jeni të prekur nga COVID-19, ju lutem qëndroni të izoluar dhe telefononi në numrin e urgjencës kombëtare 127.